Nisur që prej vitit 2013 e marjes të pushtetit nga qeveria aktuale, një reforme ndërmar ka qenë edhe prishja objekteve pa leje, apo me leje, që ndodheshin e prekeshin nga projektet publike. E në qytetin e Vlorës janë shembur qindra objekte, banesa apo biznese. Kujtojmë dhjetra biznese të shembur përgjatë Transballkanikes, dhjetra të tjerë përgjatë rrugës Unazës, e të tjerë në rrugën Dhimitër Konomi. E së fundmi është edhe pallati me leje i tre racave. E të tjerë, e prishja e qindra objekteve në zvatin të projekteve publike, sigurisht që kompensohet me dëmshpërblim, vlera e të cilave i kalon në 10 milion euro. Lejë këto që sigurisht mblidhen nga taksa paguesit vlonjat. Qytetarët të pyetur lidhur me këto prishje ndërtesash e dëmshpërblimin e tyre, shprehen se këto janë gabime të politikës vendore e qendrore, e që i paguajnë qytetarët të thjeshtë. Këto janë gënjeshtra të gjitha. Atëherë, sa do i shoft vlera? Pse mendoni? Mendoni se është drejt dëmshpërblimi se janë taks lek nga taksa tona? Këta sa më shumë ti marrin popullit. Si shtet. Jeni dakord me gjithë këto prishje që janë bër? Dëmet më dha në kurrizin ton. Ja do hedhim me dinamit. Po. E kanë mbush. Po pse le deri atje? E lën deri në katin e 5, tash e hedhin herë. Do japin lekët na të popullit. Po edhe po të ishte nga shteti, prap nga ne do dalin prap data. Ju mendoni se është drejt gjithë do dëmshpërblime apo jo? Dëmshpërblimi e drejtë është, dëmshpërblohen. Është më drejt. Po unë mua më kanë prishur një sotë që kam marrë para ta kohë. Po pa drejt, ajo dihet që kur e mori ky e ka të pa drejt. Çfarë mendoni? Ku mendoni se shndron problemi? Për shembull kemi shembje të pallateve që kanë qenë me leje. Çfarë ka fajin? Është i leje? Ai jo ai që e blerë, ai që e blerë dhe ai që e prish të dy. Të dy e kanë rregulluar të dy ata. Po një poshtërsi, një maskarallëk, thonë që Komiteti Evropian ka urdhëruar që nga 8.000 lek që ishte toka, ka thënë Komiteti Evropian 4.000. As 4.000, as gjitha. Për prishjen e planimetris ose të urbanistikës qyteteve, e ka vetë klasa politike që nga fillimi e deri më tani. E mira është që të bëjnë, të pastrojnë gjërat, këthjelojnë. Kurse para ligjit vendosen ata që kanë bërë gjithnjë këto dëme këtij populli. Prishën po ka projekt do të shpërblehej si. Ka me ligje, ka me kushtetutë. Qeveria, qeveri, shumë lek, po ka projekte. Pse punon qeveria do thosh? Si duhet? Po çfarë? Po punon qeveria, ka projekt, do prishi, do ta dëmshpërblej, do t'i japi pallat, do i japi tokë, do i japi lek të blej shtëpi tjetër. Lekët që përdoren për dëmshpërblimin e pronarëve të këtyre objekteve duhet të përdoreshin për investimet që Vlora i ka teje të nevojshme, thonë qytetarët.